Gjeorgjia do të shënojë të martën 15 vjetorin e luftës së saj 5 ditëshe me Rusinë, ngjarje që shua në pushtimin 1/5 të vendit të Kaukazit Jugor nga forcat proruse. Gjeorgjia nisi një sulm ndaj militantëve në Ositinë e Jugut me 7 gusht të vitit 2008, pas disa ditë përleqjes dhe muajsh me tensione midis Moskës dhe Tbilisit rreth saj dhe kryenizrit në Abkazi në bregun e detit të Zi. Të dyja këto rajone që përpoqen të shkëputen e luftat në fillim të viteve të 90-ta me rënjen e Bashkimit Sovjetik. Rusia u përgjigj me një kundërsulm shkatërrues që rënoi ushtrinë gjeorgjiane. Forcat ruse u futën në Gjeorgji duke tronditur besimin e rrugët e naftës dhe gazit drejt perëndimit që kalonin përmes ish Republikës Sovjetike. Lufta 5 ditëshe e pas vetës të paktën 390 civil të vrarë dhe në kulmin e saj u zhvendosën më shumë si 100.000 njerëz. Sulmi i jashtë për Rusisë rënoi shpresat e Gjeorgjisë për të marrë kontrollin e Osetisë Jugut dhe Abkhazisë dhe frenoi planet antarësimit të vendit në NATO. Perëndimi i dënoi përgjigjen e Rusisë si jo proporcionale, por gjithashtu fajsoi për sulmin presidentin gjeorgjian Mikhail Saakashvili. Etnikisht të ndryshëm nga gjeorgjianët, banorët e Osetisë së Jugut flasin gjuhën e tyre të lidhur me gjuhën farsi dhe thonë si janë ndarë nga bashkëqytetarët e tyre në rajonin fqinë të Osetisë së Veriut në Rusi. Aktualisht mendohet se rreth 98% e popullsisë së Osetisë së Jugut ka pasaportë ruse, ndërsa rusishtja është gjuhë e përditshme në territorin e kontrolluar nga Rusia dhe rubla monedhë në përdorim. Vetëm 5 vende anëtare të Kombeve të Bashkuara i njohin Osetinë e Jugut dhe Abkhazinë si vendet pavarura: Rusia, Siria, Nikaragua, Venezuela dhe Nauru. Dy vendet të tjera, Tuvalu dhe Vanuatu, i kanë tërhequr njohjet e tyre. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken tha të hënës se Shtetet e Bashkuara mbetën të palëkundura në mbështetjen e tyre për suverenitetin dhe tërsinë toksore të Gjeorgjisë brenda kufive të saj të njohur ndërkombëtarisht. Ashtu si në Ukrainë, populli Gjeorgjisë ka vuajtur pasojat e përbuzit së Rusisë ndaj ligjit ndërkombëtar dhe dëshirës për të dominuar fqinjet e saj, thuhet me sirash në deklaratë e sekretarit Blinken, në cilën nënvizohet se Shtetet e Bashkuara mbeten të palëkundura në mbështetjen e tyre për popullin e Gjeorgjisë dhe dëshirën e tij për integrimin euroatlantik. Për Sirin Amerikës, Besim Abazi.